Kanë ndryshu tarifat e shërbimit transport rrugor, një sër tarif. Si kanë ndryshu tarifat? I kanë ndryshu në mënyrë të njëanshme dhe ne nuk dim asë si kanë gjetë dhe çfarë ju është rritur drejtorisë shërbimit përgjithshme shërbimit transport rrugor dhe se si kanë bërë ato është e drejta e tyre. Tani me këtë logjikë e ha unë si qytetar apo e hani ju si gjatë? Spari ne gatisim kandidat për të gjitha pagesat, ne mërë kandidati bën në autoshkolla. Dyti ne duhet ishim pjesë e kësaj tryeze, sepse ta dim se nga del se si do rriten, por se do rriten, se tani nuk to nuk bojnë. Vërteta jo është shëgjëri aksionere, por këto janë taksa dhe tarifat të cilat ndikojnë drejt për drejt në gjepat e qytetarëve, dhe kandidatëve tanë, dhe kandidatëve tanë të shkërim. Ti do thua që unë, nëse vite autoshkolla jote, tashmë do paguj saqimet e kokës? Jo, nuk do paguj saqimet e kokës, po do paguj tarifa shtesë. Këto tarifa, ne nuk e dim, a do t'i shërbejnë kandidatëve për t'i shtrënguar që t'kthejnë auditorët e autoshkolla, apo do t'i shërbejnë atyre që i testojnë.